Kreu i SPAK Altin Dumani ishte në Këshillin e Integrimit Evropian ku renditi arritjet e organit që drejton në luftën kundër korrupsionit. Dumani dha shifra e statistikat e kësa deklaroi se ka futur një standard të ri në SPAK. Ndonë se detyron ligji, Dumani tha se të gjithë prokurorët paralelisht me hetimin penal dhe i zyrtarve të përfshirë në afera korrupsioni nisin dhe hetimin pasuror. Prokuroria e posaçme gjatë këtij 9 mujori ka qenë e vëmendshme që për zyrtarët që vijon ndjekja penale për veprat penale të korrupsionit, krahas akuzës dhe dërgimit të çështjes në gjyq, vëmendje ka marrë identifikimi dhe sekuestrimi i vlerës që i përket veprës penale me qëllim final konfiskimin e pasurive të vëna nga veprat penale të korrupsionit, tha ai. Por ajo që bie në sy është se në fakt SPAK po heton shumë zyrtarë të lartë, por për asnjë prej tyre nuk janë marrë masa pasurore. Këtu e kemi fjalën për shembull për Sali Berishën, Ilir Metën, Fatmir Mediun apo edhe funksionarë të tjerë, përfshirish ministra të PS-s, si rasti Olta Gjaçkës apo Ilir Beqajt. Sali Berisha akuzohet për dy vepra madhore korruptive, privatizimi OSSH-s nga Çez dhe privatizimi i pronave të klubit sportiv Partizani. Për të dyja rastet kemi të bëjmë me korrupsion masiv. SPAK po i heton këtë dosje, por nuk ka asnjë hetim pasuror për Berishën dhe të akuzuarit e tjerë, siç është dhëndri i tij. Dhëndri i Berishës ka ndërtuar aty kulla dhe ka një pasuri shumë të lartë, por SPAK nuk po ndjek të njëjtin standard me të. SPAK krenohet me Arben Ahmetajin dhe Sajmir Tahirin, por në fakt mamuthët e korrupsionit shijojnë miliardat. Emër tjetër është Ilir Meta, ky i fundit akuzohet për shumë vepra në fushën e korrupsionit. Ai po hetohet për Çez Dia, lobimet në SBA, ndërhyrje estetike, pastrim parash, korrupsion e të tjerë. SPAK nuk po ecën me të njëjtën rrugë që ndoqi për Ahmetajin. Të të fundit nisi ta hetonte për inceneratorët dhe përfundoi te pasuria. Ndërkohë që Meta e ka pasurinë sheshit dhe SPAK nuk ka pse të mundohet. Mjafton të kërkojë se si Meta ka ndërtuar një pallat, vilë në Lalës, vilë në Blok, vilë te Kodra e Diellit, si e ka paguar shkollën e fëmijëve në Londër e të tjerë. Emër tjetër që po hetohet për shpërdorim detyre është Olta Gjaçka, ish ministre e jashtme dhe mbrojtjes. Ajo dyshohet se ka dhënë me koncesion bazën e Sarandës në shkelje të ligjit. Po ashtu burri i saj po hetohet se ka marrë pa të drejtë statusin e investitorit strategjik. Për të SPAK nuk po vepron siç bëri me Ahmetajin. Po ashtu kemi Ilir Beqajin, ky i fundit është nën hetim për aferat me koncesionet në shëndetësi. SPAK jo vetëm nuk e dërgoi në gjykat, por nuk ka asnjë hetim pasuror duke rrëzuar kështu Dumanin. Kreu i SPAK nuk duhet krenohet me një apartament që i konfiskoi Bashkimdedjes, por duhet të shkojë te mamuthët, pasi ata kanë pasuri sa gjysma e shqiptarëve. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik.